Maturantët janë nënshtruar provimit të fundit të maturës shtetërore, që është lënda me zgjedhje. Drejtoria e zyrës vendore të arsimit në Shkodër, Brisela Kadia, thotë se në këtë provim të fundit, shkalla vështirësisë është më e madhe. Fakt është provimi i fundit, ai lëndës me zgjedhje, që është edhe më i rëndësishmi, por edhe ka një shkallë vështirësie krahasimisht të lartë me provimet e tjera që lam pas. Është një proces që është menaxhuar dhe mund të them deri në këto momente kemi mirë menaxhuar me angazhimin e mbi 160 mësuesve në role të ndryshme. Kemi pasur përfaqësues dhe vëzhgues të ministrisë gjatë gjithë procesit, ashtu sikurse edhe përfaqësues dhe vëzhgues të policisë së shtetit që kanë shoqëruar që nga momenti ardhjes së materialeve deri në momentin e dorëzimit të tyre. E kemi organizuar në 7 qendra provimi, të cilat i kemi lënë të njëjta gjatë të gjitha provimeve, është i njëjti numër maturantësh, janë 1536 maturantë të planifikuar për të marrë pjesë në këtë provim. Biologjia dhe kimia janë lëndët me zgjedhje më të kërkuarat nga maturantët, shpreh drejtoria e ZVA Kadia, për shkak se degët e mjekësisë janë ndërmjet të preferuarat nga ana e tyre për sa i përket studimeve të larta. Përgjithsisht lëndët e përzgjedhura janë biologji, kimi, që janë ato lëndë që orientojnë edhe përzgjedhjen e universitetit mjekësisë, që në fakt ky është një provim dalës, por njëkohësisht hyrës edhe në universitet, por universiteti i mjekësisë do ketë edhe provimin e vet universiteti. Pastaj kemi edhe përzgjedhje tjetër qytetarie, që është një lëndë shumë e përzgjedhur, dhe pastaj vijnë lëndët e tjera filozofi, histori, gjeografi, fizik, që janë më pak të përzgjedhura. Orientimi i përzgjedhjes së lëndës së provimit me zgjedhje ka ardhur pikërisht edhe nga universitetet, të cilët këto maturantë kanë zgjedhur të ndjekin pasi të mbarojnë maturën shtetërore. Rezultatet nga provimet e mëparshme të maturës shtetërore kanë dalë për momentin vetëm për gjuhët e huaja anglisht dhe italisht janë në Shkodër, ndërsa në këtë provim të parë shkollat private vijojnë që të kenë notat më të mira se shkollat publike. Kanë dalë rezultatet, janë brenda pritshmërive që shkollat, pra institucionet tona arsimore, kanë patur për maturantët e tyre. Ajo që vazhdon të jetë e qëndrueshme dhe për ne është pikë fort shumë e rëndësishme është që nuk kemi luhatje mes notës përfundimtare dhe notës së provimit të maturantëve në institucionet arsimore. Shkollat private përgjithsisht karakterizohen edhe jo nga një numër jo shumë i lartë maturantësh dhe kjo mund të favorizojë edhe notën mesatare, pastaj më të lartë me institucionet arsimore publike. Brenda ditëve të para të muajit korrik pritet që dalin edhe rezultatet e provimeve të tjera të maturës shtetërore në Shkodër dhe gjithë vendin.